Përshëndetje dashur bashkëqytetarë. Jam sot para jush për denoncuar një skandal të përmasave europiane. Siç jeni njoftuar përmes medias sot, një audioregjistrim ku dëgjohet shkoqur se si gjyqtari shqiptar gjykatën europiane të drejtave të njerëzit në Strasburg shantazhohet në emër të Angela Gaçit, sekretarit të përgjithshëm dhe kraut të djathtë të Edi Ramës, që të ndikoj për të blokuar vendimet e Strasburgut për pronat, si që kërkon qeveria Edi Ramës, dhe kundër pronarëve shqiptarë, përbën provën më tronditëse të zbuluar në to 28 vite që fakton se qeveria Edi Ramës me të në krye tashmë funksionon si një organizat tipike mafioze. Audioregjistrimi Denar Bibës, aktualisht nën kryetar i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe kandidat i Edi Ramës për antar të gjykatës kushtetuese, është prova më e pakundështueshme se si e sheh dhe e projekton Edi Rama drejtsinë e re. Pasi ka vënë në kontroll gjykatat dhe prokurorinë shqiptare, Edi Rama ka kërcënuar dhe shantazhuar gjyqtarin shqiptar në gjykatën europiane të drejtave të njerëzit në Strasburg. Regjistrimi audio i publikuar në media tregon qartë se si Denar Biba, në emër të Angela Gaçit, sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave, shantazhon gjyqtarin shqiptar që të bëjë kompromis me Edi Ramën në kurrizë të drejtave të pronarëve shqiptar. Kërcënimi dëgjohet qartë. Nëse nuk zbaton porosinë e Edi Ramës, pas përfundimit mandatit, do të mbetet pa punë dhe se sakrifica për të zbatuar me korrektësi ligjin nuk do t'i shërbejë për asgjë. Me këtë gjuhë tipike mafioze, i dërguari i Angela Gaçit, pra i Edi Ramës, i kujton gjyqtarët shqiptar në Strasburg se ky tren, pra mundësia për të bërë pazar me qeverinë, nuk do t'i vijë më në jetë. Ja pra zonja dhe zotri, kjo është edhe një herë fytyra e vërtet e Edi Ramës. Ky shantazh, ky akt i mirëfillt mafios, përbën një rast të paprecedent, jo vetëm në historinë e shtetit shqiptar, por edhe në historinë e gjykatës europiane për drejtat e njerëzit në Strasburg. Angela Gaç dhe Denar Biba, në bashkëpunim me njëri tjetrin dhe me porosi të Edi Ramës, kanë kryer veprat penale të korrupsionit aktiv dhe ushtrimit të ndikimit paligjshëm në kryerjen e detyrës dhe marrjen e vendimeve nga personat që ushtrojnë funksione publike. Prokuroria duhet ta kishte nisur këtë mëngjes procedimin penal ndaj tyre dhe duhet ta kishte komunikuar këtë publikisht për të treguar se nuk është një vegël në dorën e Edi Ramës dhe të semenëve të tij. Por prokuroria e kapur nga Edi Rama hesht, siç ka heshtur për çdo krim dhe çdo hetim që përfshin zyrtar të lartë të qeverisë Rama. Shantazhi ndaj gjyqtarit shqiptar në gjykatën e Strasburgut tregon qartë para shqiptarëve dhe para miqve të Shqipërisë mekanizmin që përdor Edi Rama për të kontrolluar çdo vendim të prokurorëve, të gjyqtarëve dhe të komisionerëve të vettingut në Shqipëri. Por Edi Rama arrin të shantazhoj dhe kërcënoj gjyqtarin në gjykatën e Strasburgut. Çdo shqiptar e ka të thjesht përfytyroj presionin, korrupsionin dhe kërcënimin që Edi Rama ju bën gjyqtarve, prokurorve dhe komisionerve të vetingut. Kjo është prova dhe arsye në këtën kohë se pse komisioni vetingut ka konfirmuar në detyrë gjyqtar dhe prokuror të korruptuar, si që vinte në pah para pak ditësh edhe Washington Times. Sot, prokuroria do të kishte nisur me një herë procedimin penal ndaj Angela Gaçit dhe Denar Bibës për shantazh ndaj gjyqtarit shqiptar në gjykatën e Strasburgut. Sot, një hap i tillë do të ishte njoftuar publikisht. Por, kjo nuk ndodh e nuk ka për të ndodhur sa kohë kemi një prokurori të kapur nga Edi Rama
dhe njerëzit e tij të lidhur me krimin. Me vënien e tyre para përgjegjësisë penale, një prokurori që i shërben njerëzve dhe ligjit, jo mafjas dhe pushtetit, do të provojë atë që dimë të gjithë, se urdhrusi dhe porositësi i kërcënimit të gjyqtarit shqiptar në Strasburg është vetë Edi Rama. Asgjë tjetër nuk e justifikon dot heshtjen e tij, i cili sot duhet shkarkonte nga detyra Angela Gaçin dhe Denar Bibën e t'ia dorëzonte po sot drejtësisë.